Ja, aber nur kostet mal mehr, nur kostet mehr Zeit. Hajde, zamerana. Okej, okay, i fillem se movime, Marciu. Ma bun. Mira, është okej. Okay. Qëto më së përgabon me bone për gabime, s'ki nevoj me si zema. Këtë është Tranquila, tosë. pa nervoz, që të të shtoqe. Mobre, kur, mobre, mobre, në të bërë. Qërin Boni të ti, qërin busta. Boni të ti, bus, qërin. minja, bro, minja, bus, Ajde, minja. ajde, një teç, ajde një teç, ajde një Ajde, teç, ajde! ajde, Kape të iqin, knas në ajde, gjenin. tiqin, ajde. Tiqin që te. O no, le lani, sa të teç. Shkon Ajde, ben teç, teç. shkon teç, shkon teç. Eri pësar me bo me qitë testa, e farë, vash. Ata bëj skip qëta. Jo, mo, jo, me skip free. Se kesish. Se më përëvu, vash qështë. Oh, da, dhe birat, dhe birat. Eri pësar... GG, ma fai, va, va, GG. Hey, a me si... Dejmë fond, a me këthuj të mas. Po, dejmë fond rip, dejmë fond, mos ngoj lë rip. Dejmë fond shka. Po Are you thuj done? ira. Oh. Mi fatut na rip. Fatut na. Me Me 15 ishin minus era, si, të me 15 minus si e ishin. mora dhe më thonë i karon pibjan, apo, dzive. Pa. Rip, a më sa ma mi bebi me këthy? Jo bërim, nuk është ma mirë, nga e Rip, gam një tani. sekund, rapet, rapet, veç pa grun, gam një sekund, bro. Më sa ma mi me këthy, një e sigurova. Unë tani i shtiket allen për mi marrë edhe dy, tri copa e marrë kjerën më të mirë. Nuk e ki kaq. Se bro tash dhe nashta mi merë 2 ka 7.000 për me qute 2 shën jes pa forma ose 2 tjerë së në bjas të 7 që nashta. A bëden? A bëtër rabit? Ata në një kam 55.000 për me qute dhe të Okay, teqe. I am. I am, okay. Okay, Profe collect. me 500 eliksira, 3600 views, Sigur bire ciao mu Maria. rakiren. U kry Ciao bira ju. Maria! U kry Collect, bir. falem deri për Gam, shre shumë. collect edhe me këtu edhe mu shtu shtën edhe pak. Collect. Rip Rip kjo po të me morra dhe kjerin tjetër, rip, Një herë kjo ta është sigurojë a qitë. keli këtë kryesurin, në rabit. U Tani që... kryesurin dhe? A, kryesurin, ja rejt. Hajde moralla! Zbëte lojen! Edhe le talë shonë që shdojtë. Na, no, shtë Na shkoj. shkoj ali, këtë mësu Më mip! sjepështë, më Mësë sjepështë. jep, mësë jep qëto. Këthej apet, qa ashtë, ta hozë... Ta hozë luqën, këthej apet! Mësë tani, Të dhe bëtë. shpejtë, rip. Qido? Bjori, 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 Ah. bjori. Gigi, mësë jep asto, mësë nis, mësë nis, mësë nis. Bravo! Çajo, më sep, tranquila. Kto nuk ka lidhje. Ta lishtë, Tash, doga. bravo. Tash ti jam te kotë veç kur të më çat në tet, veç kënë sot. Mo bre çeto. Kapi. Kalë ti Ja, copa. kohë shumë gjatë. Arriva një mjesë i spodi. Ori, palja një Hajdi mjesë i. shot, te shto, që hajdi qitë, qitë të Qitë shto! asë. Haj, o par Eri, lobi, qatë, o qitë të qatë, teqin. qatë, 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 Go, go, ketë ka një pije, keni pime e. Ketë. Shikut ka një pije qatë, keni. Hajde! qatë, qatë, Neske! qatë, Tango na kill Bobin here. Oh, kur ta qatë, ngoj ket qatë, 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 mutën e lipionit, kur mirë s'ma qet. Klajt farim dhe Ori më se zamër. prova me s'ke këto, i ku se për... Po vrej ke sanë. Ma. Ari, Ati, qëta no, është video ket? është në të tëtë. Ora, rëft. Ora, trupet. Hai Ora, P-Joshin kam test, një mbu P-Joshin kam test. tëtë. Po, po, Bravo! po, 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 Ta se bro çajo! Gigi! GG bravo, GG, me 50.000 si do me thonë e mora kryesorin. Kuku bal, kuku Jo, me GG. 5.000, me 45.000, rip, Ne, se qashtë 44.000. 44.000, qashtë? GG! Tranquila, presion, presion, da presioni. Kuku bal, ej, a më rabit mi dhonë në hezë dhe qëtë për me shalat zivi riba? Up. A po thumë ishti qëta me të vektorin, Dejnë mesja. pëntë, rip. Dejnë pëntë. Qati? A po dhe një njerë me rëziku dhe në fund? Posa. Veri, vis blie njerë. A be blin. Të kjurim. A pe lënë pëntë. Ha? Ah, Mhm. piqë pa shale. Lejmë për të rrimë, lejmë, lejmë. Ja, Për në bërë e fan, pikau. fan, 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 Fan bërë fëmë. Më bërë qia për fëmë.
مامو مز بابا بوستات سيتا مو بزام تشاي برافو بتاو زام والله يبدو يو تشناي سان يام بيم تو ادير يام تو ادير يام يام تو ادير يام بوت كال زاي دو بي باش ان داتش متا ندو كي تيو انا انا Me po me t'polla i vaj ndi honi që e kërë shumë. Im prak. Hajde mëra Allah. Qëtë një teqë të mirë kështë. Mëse të prava, okej. Ma, bravo. Një teqë, një teqë, një teqë. Ma, që me të gjithë të lot. Ma. O, pasha rapitë. Ani, mi, mi, ty pështaj 2500. Pa tu nga beri. Teqë, bre! Ma, bre. Ate teqë. Pari, pari, bu djegës. Ne vojës, në kërë t'i ke. Dead! Dead! Bravo, Dos! Collect! Zdu me po, mo, zdu mo! Nuk du mo presion! Nuk du mo presion! Ma, ma, praj, ma, la, je! Kote një ori, pëse qënë, shtatë, shpëty, që ty jenë, bëto! Ku, e! Ori, po, bre, se sen zbo kjo, haj, presion, du tango në rabit bo, bre! Jo, bre, jo! O, shuj, bre, të! Zbëllën të shujtë. Ote, okej, mësëm shërdo. Shuj. Uj, po ta shumë të ranë bëthin e të bëha qa. Shuj, shuj. Ej, vani, që ishte në ta. Ja, ja, së vështimo. Rive, edhe një të vinë, edhe një rritin. Ja, ja, mëri. Mi morë të i atë rritë, mi merë të i atë rritë. Ua, fa, Merjen. Rive, asë jemi ma denurin, rive. Së merë ma në shpe. Qa atë një pas preset e me këtë shokën. O, që të njash të rëlejeni, ka të rëhu. Që të nështatë që ava. O, familjen, ku që nështatë që të ashtë të rëlejeni. Ma. Uuu. Pesh. Arim. Arim, arim, arim. Arim, bes një allatë mi, arim. Arim, ka të arheve të zëtë një, veç fakt një skanda, të zëtë një. Ajte di. E, veç fakt, amëse një unë të dëfjohë të të shtë zonë për të usë, të. Ja, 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 ja. A i bëjna kolek vektorat? Jo, vëto. Jo, jo. A, zëtë, zëtë. Ej, qa me bo mërbur. Që qati. Që qati, shteti, shteti, shteti. Por i t'i s'ki nevoj, se një unë i premtej t'i shkat mollë, pa. Ja, ja, ja. Futi, u sultani, futi. U tani. Një unë i sas, s'pulli e që vishbe frem. Përte i pak, dejtë. Së e rrisë... Së e di, djemë, së e di, valë djemë. Të e himë në rritë edhe të hypi njësijat. Gam djemë, je këmë shti 50.000, dhe. Këto 50.000 jëmë bo dikon... Sa pibim për 5-6 qenë, ashtë. 5-6. 5-6 qenë. 5-6 qenë, 5-6 qenë. Vë qate. Jeni të më shti luga, vë djemë, valë, jeni të më shti luga që s'ka në mërë të shpisë, vë djemë. A më rabet të të vjerë dyat një blejta një këtoa. U ti mërë papi shmonë. Po djemë ka... Riva loja të që të botë levi. Që ja bena unë një herë jetojna. Fred. Kam vete gang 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 gang. Mi bëtë të pëllë. Fred, se kanë qatë se. O, të të kemë ma blek kujdes. Kësë të jare bo. Qa po thotë të ria? O të cëkim ma blej kujdes. Prej që fak? Allah i kujdes, po dhe për që vira për shep. Ja. Prej që fak ti bu. Se... Unë me me qitë bërq. Unë kryri. Dhe i kur për ati për bërq? Unë kjetër edhe ndi. O, kry, hajde. Qet janë me me bërq. Gigi. Mo, për i pëse ta përmend t'i ku më bo. Ja, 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 unë e s'jem si t'i ju, bo. No, që anë i s'ka lidhe, s'ka lidhe. Bërgj, unë nuk i t'i ju, bo. Bërgj, bërgj, anë i bërgj e bërgj. Si ti, bërgj e bërgj. Shuj, shuj, shuj. Pëse më dha falë që i me me përmend. Bërgj o të t'i. Ja, bërgj. Bërgj, gjithi që të. Ja, allo, adhe më përmend. Gjithi, jam bërgj të aprovoj. O, familjen. O, që së pëllu! O, rëm. Tuallë në bërq. Tuallë në bërq. Vëgjone vaj dhe gjia, ma t'kallë duha më herët. Ja, ja, ma.
Qo djem, bërë gjithë i pëtë, o qote, o familje, no djem, o ka më kohën këtë një. Ja shra ku mura, ase akil, akil aparati, ja shra. O bre burë. O qote, jeni të mështi luga, o jeni të mështi luga, o djem, balo, jeni të mështi luga. Akil aparati, ja me të një bërshë. A mi, a mi, a mi, a mani 5 lejqëm. O po, qëmane dur. O si me 5 lejqëri. Djem, 250 dolar të akili të ashtë bërqë, ta? 5 lejqëm e ta qua? Për me përbua një 500. Jo, jo, që janë jo, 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 se në humbje të alëri. O bira, ti kime paguna peta one? O ri, për në humbje të alë, valoj. Qëmane 100 që janë? Akil, akil Jackpot-i. Ka të qojtë të ire për prej ka parodin. Sa të qojtë i rip, 5.000 ti ka që u edhe 5.000 për do me ti që u, apë? 8.000 kejtë. Për në orto dirë bele ma mire di që i kam bërë di konse vete di që i bëjmë. Për rritë ma mire bele fishti. Paloj mu mire më mërë më të një. Paloj dhe. Akil. Ndeq. Ndeq. Ma bre në unën ta kosh nëse në tesh. Bile e këshpar gërë në dëshysh. Ma, ma! Pse? E pse u kumëte? O bira, ti sa dohet, nisë të një mi usime që të në fënë. S'kom bërsh bro me do. Qupi shpijes, bre. Ja, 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 mësaxe, ja, bërë fandeshëm, ja se shëmë, shëmë janë rip. Shëmë janë rip. Pa më dollë, ju këmë në vë dollë. Pishpijes, tale, ti buqë atë pishpijes, apë i këtëm në bërshë. Qote, i këna bërë. Qa, GG. Ja, biru gutë valoj. Pse mërë bëndo asë këtë valjote? Po ti kësha ja o përsham më dhajt e bërë kur duk një këtë. Kur ti kështë e bose rënët të? Ja, ja, ja. Ja, së rënët unë i kam gjithë dhe mujtë anë. Mani, jo, jo, së kësha më kështu, bira, pe kupten. Kur ta kështë e orzamë në ti? Ja, ja, rips. Ta i jesin në kry. Ja, ja, të onë si jesin, qëmë që të janë. Jo, të rojë bërë më Prakeri. Sorry! Exactly! Për gjë mësika! Kaja në në vë. Kaja në në vë. Dhe këtë bishën tjetër djemë për mona. Aha! Po ti ta marrë unë kështë sëmë për merë këto! Ja, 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 për marrë. Ja, GG, bro! Ja, GG pashallon dhe kështë sëmë për merë. Dyja, dyja merë. Preke, preke, preke. Ajde, mërë mu! GG. Unë kështë sëmë për merë pashallon. Ta është për një. O djem, a një të dhe... E i një është ma njerë lëbë. O që të lëbë, ndryshëje. O, a, o, ka o djem... Jo, mu më si qëtë, mu si qëtë, mu si qëtë. Mu, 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 eke, eke, eke. Se? Këtu e i qëtë, unë është më... Unë është, unë është, eke. Oke, oke, këta, më sukë dhe se si di këto sa, prëdi shako djem se që përdojë se... Qëto që të e më klarinin. Këto këto tjetën, tjetën. Hajt që ta të të zëven, që për trokin, që të në midis? Qa? Jo, që të që pick-upi, pick-upi. Ka burë kremë, bo, pa shara plavi. Ka qatë, ej, që e mërë takero, vla, ma mërë të të sjem suë në kështë të vëzët një. Ma mërë vla se mund bënë dëmë gjithë kjo, vla, mund bënë dëmë. Ko ki qitë, vla, sasëm për gjejtë. Veç po ti dërstat, ta vërtetoj qëtu. Aj, zotër, kuku e... Lejëm klarin, lejëm klarin, ato në fillim. A po më bëjnë vajtëri? Vic tesh, ma njerë. Ej, kërë, kërë qatë snap. Orip, se ke lojnë klarin, nërri. E, me birë ti blejta me klarin, ota. A, ti laj hundi. O, pi s'po një, jo të rapet këm, kata. Qe te, qe te heke, qe te heke. Me qa ka këtë rrështë, se si në lëbë më kënda. Po mi vajtë rip, po mi vajtë rip. Ja, birë, këzër, valo edhe kështë sëmë për merë, për pa në lëbë që qëtë e kur. Pasha zëdin, dhe është t'i qëtë, dhe është t'i qëtë, dhe është t'i qëtë, dhe të bënë qa duhë. Pa kështë, po vjenë më shëtik, pa kështë. A qitë e parashutën, rip, parashutën. Pre toni me parashutën, ku dhëtë me një. Ku dhëtë, rip, se zdi jë në. Ku dhëtë kërën. Qati, ku dhëtë me qitë parashutën. Te parashuta, te parashuta e. Po hinë parashutë, po ma qëtë. Da, rip, ka ka falsë.
Papi, s'monesh bërë me hek qëta, gjithë me qëta kemi bërë dilemë. Tekerët, tekerët, jo jo. Pret mësosh me tekerët, mësosh në ajo pësian. Qëra që në të mojt? Ku? A po, a jo, jo vesh me këshironash. Jo, nëllë? Vete qët, vete qët, apro më do këtë sunja, hej parashutin që ti kjerë. Hajda, pina një erangel, se mujna mi mojt dy kjerë. Po, me mujt mja hek. Qati, hajde, bëbë jesu. Ishta në rrë që të video se e këna bo record. Nese del videoja ditën, kështë do një me po ke pjesë që se ka po, në i kështë shok i uve. E, birë këna me bu një thumbnail të furë, ta. Këna me bo burë co, sa ju si, e, veç pak, sa ju si hënë të. 100.000 rib, 100.000 të nën, në kanë. 100.000 u si, ja birë. Qërë. So, ishte i në ekstra rib qëtë, 20.000 ekstra ishte. 3 her ka... 3 her a? Tëri herë i këmë shuë në, ka një shumë të lojë. Hajde këtë, ooooh, rip, ooooh. Rip, leja 200.000 ju si, 200.000. Rip, pëse une 100.000 të shka mi ku marë qitë. A mojë dhe garita 100.000. Po tipu ku shë... A tësh ati bu që shkjo bo, vaj më gjerë. Sa lojmë shumë a i djeshëm, va lojmë. O, lembre pak, lembre pak. U bërë, pa kësë. E, në mërë dhe jakë. Hajde e brenë, rip. Lepak! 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 Iva, Iva! Ej, qate, pasha, rob dzejër, djama. Shumë i furt, valoj! Ba, e mërë t'i hu, bo, bo, shkirt! Qërë ka një... Prek e thën mejer! Kërë jam maj shpejt, se i joti. O, pak, o, rabe, ma vebro se kë shumë shumë shpejt, bro, ma se sen këtej sa që gjithë të kë. So është zupa i shpejt kërë, zupa kërë! Hajde në zrenëm! Orabet, orabet njerës! Lutë të t'i bujë një mullë, janë gëta. Në ga shijet kryta e. Orib, që ku pas ka kërë poshtë, orib! Orib, qërë? I mërë e zëtë me mërë përështë të kanë. Maza, mëse të handrej që të proj kej. Qërë hep, drive, drive, drive. Lem, aplikaje. Qërë? Jem, ta kom qu, në të 20 sekunda ta kom qu, me bo. Ma jo kër... A hina, hajt. Ap. Hajde muknoq, hajde muknoq. Kerret mira, kerret tira, kerret mira, kerret tira. O, qërja fejnë të vera të bajashma, por dhe që kështë një portë të sëjnësa. Se, imi të e së la mëllët. E kujlo kerre në rib. A kolë e shkëru pësi, a i mejnë. Me shak që vëllë dhe përshama që tak. A bata që në më me qëmë të thënë. Që dhe këta pak, EJ! Uej, ma ka mor kjerë në birë, o fucking, o crazy, hej, o crazy bitch, o motherfucker, o bi ma ka mor kjerë në rib, o motherfucker, o rib më rësë për ma këta kjerën. E qësh mi bi këj kjerët, nësja pranë, o aqë ti requestën. Ja, ke pranë, o dhe mirë, ne. O, better of death means, bre. Ma mërë kjerën, apo pashara ku mështi parë, vërën, të aqërë këti. A mu i me thirë brenda një kartë tjetër, vëllose ma... U, e thira dhe një, Rip, e thira dhe një. E, Rip, del. Po, Bipo, mështë me thirë sa dushtë, e. Pashara, po mështë me thirë sa dushtë, e, vëllon. Ku po farë? Kusë është? Has fire, kusë oke. X, të lëmë i grati. Pre, tri, a dole tira pëta? Për flejri mëra kjo e në dy kokra cynit bi kështë jetë e vla peta që një putë nizam vësi tjetër hajtë da t'u nizamër për ta për i këta publik hajtë një keqë të jene që është atiti me më kërë ku është ato më ndonjë da për ishën t'i kallë në kjerë jasë zgjunjë hejnë keqë ati hejnë keqë të është jetë në vjetë që kërë. Dele në një tjetër.
Prit daltinja tjetër, prit në. Prit daltinja tjetër.